Çaj më thua me sofkë. Po jo me nuku, ç'të të them, mizerje fare, iqë nuk e të niqë. Po ku kanë lek shqiptarët me iqë, kanë bajtur atë modelin e flokve, që e mbajnë gjusë më në rënjës jashtë e i luen këte me boja, edhe kanë rënë ratë, sargjojnë lek për këtë punë. E po s'kanë bukë të anë, mesia, po, të qarë kujtove ti. Po, iki këse më kanë ardhur mjetë, zika i pa flasin. Mirë dita, për shëndetja. Mirë dita, mirë se si e, mirë shumë. A ka mundësi një frizur, ju lutem? Frizur, fritur, po, fritur, jo, fritur bëna i përbal, unë jam parukeri këtu. Jo fritur, zamër, jo, një frizur ma shkurt, një kreje, ju lutem. A, kreje po, po, me sa të duash, ajde, ullu. Faleminderit. Po ky, zotëria, ore, të ka unë bërgja? Ja. Po qar? E gjetëm, jam bashkëshorti. Bashkëshorti? Êshtë burim, burim e dashur. Buriot po, po. Kështu do në arin e ky, si polic, në përkambë. Ja, ma ja, ja, po, si rojtar, jeni të mbrojtura, tamam. E, po se kishim me frikë, të them të drejten. Dë gjo, e di si shkon kjo puna juaj e parukjereve? 10 minuta pun e 2 orë muhabete. E di të keqen e di se në përfrizer ka vetë të meren me lafe, po keni rën me fatë, që mua së më ndije të zëri gojo siq. Kështu që, po, një gjëtë e dish, një gjëtë e dish se s'lejoj unë këmbë burri të më ju në salon, se për këtë nderoj, më kupton. Po mi që ju jeni të huaj, hajtë se po të toleroj. Si, sa... moj, si, si të huaj. Jemi shqiptar. Jeni shqiptar? Po. Po që... Po mire, me që qenë keni shqiptar, që më flisni si Kosovara, po nga që është në modë? Jo, ma jo, se jemi kinez, prandaj. Kinez? Po, kinez. Po që si ke sytë këshu? Butoksa, butoksa. Butoksa. Nga se mamaja para se të më bëndë, mamaja kishtë e bërë botoks, pra ndaj shpëtuan. Edhe thonë pastaj botoksi mode fundit, ande në Kosovë ka ardhur që 50 vitë më pare. A do të fillojmë me puna, po? Do fillojmë me njerë nga puna, po ti e di si janë këto puna, po jo, që të njemi në qik me klientin, ta di më si i shkonë, qari shkonë. A, që të njifemi? Të njemi, po, të njoftohemi. Të njoftohemi. Jam kunati shoku Xhemal. Unë jam kunat e Zoicës, të Greqisë. A, të Greqisë atje. Jam unë. A, saj që meret me fritura? A, jo. Sepse kjo kunat i shokut Xhemal ka fillut meret me frizura. Me frizura? Je. E, po di gjo, ti më dukesh si ftyre partë. A, shi, afro dhe njerë dhe njerë? E, ore ju dy. Se ku e kam parën këte? More, apo më bojnë sytë mu, apo unë jam qorru? Pse qërë kjetë kishën? Shiko, ju dy anihemni, apo... Unë e kam gabim, se sa po doja tu prezentosha. Unë jam Mirje Bra dhe kjo është burim bashkëshortim Naima Vazi. Qau, ca? Qau, qau, qau? Pse? Qau se më ratë tensionin për kokën të ndë. Ua! Dele frikë mire. Ajo Mirja me tërmendme? Po, moj po. Ajo që këndon? Po. Ma këndon një frazë? Lotët, lotët në përfaqe. Tani je mirë? Je mirë? Më pushoj zemra për kokën tënde. Digjo, digjo, a ju pa njeri që ytë këtu orit se ka filluar që më besojnë në kur ti themun që erdi Mirja me Naimin, më kuptan? Na pa, na pa. Se nuk e di pse më kanë zjerë namin që unë shpik, do me thanë. E, tamam. E namin nuk del kot? Shiko. Ku ka tëm, ka dhe zjarë. Po, po zjarë i le të bjerë, tani më ka erdi Mirja. A ti temi që kemi ardhë me pankarta duke e kërku? E. Për mua? Po! O, zemra prap Adelatin! Adelatin! Lili, lili me pankarta! Digjo, do t'a bëjmë këshu, do t'a bëjmë këshu, do bëjmë një video t'ashi, që ju do yni nga ande, që të qeshur e do thoni, ua, lili!
ditë, sa mirë që të gjetëm se kemi tërë korçën që të kërkojmë. Mire. Ja, më s'ka problem. S'ka problem edhe pse ne me pankarta erdhëm. Të shkruara ishin. Ke Lili, ke Lili. Atë sofkën tënde e kemi plast. E një dhe sofkën. Dalo ta marë sofkën me video. Ose jo, të bëjmë një fotografi. Dale të bëjmë një fotografi një. E po qeshtë një qikë sikur keni ardhur me qef, ha? Asa, ma keni kënaqur. Ta shi do ulemi, do ta bëjmë? E po të lutem se ne kemi ardhë këtu për vizitë dhe për pushimin në Korçë, jo për të nejtë kotë me ty. Po pse kotë unë ja tani do punoj unë në kënaqa me juve? Jo dhe je duke punuar, u lo dhe fort për zotin dhe tani. Shiko, me që të tregova se unë jam i ri e bra dhe tani po një jemi ne i bashk, nuk besoj që do ta kesh problem zgjedhjen e modelit të frizurës ime... E tjera, unë të bëj qëfar të dua shti, se frizer kësi unë në Korçë nuk e për të gjetur. Madje, ta shi digjo një qik, se e kam e merak të punën, e kuptojnë që njerëzit ta kuptojnë me kë kam qënë unë. Do ta bëm një video live? Pa tjetër, bile dhe mund të thuash, ishte ajo miria që këndon, edhe ishte ajo naimi që këcen. Jo, do ikim sepse nuk kemi kohë. Do ikni? Po ikim. Po ta kishim për frizurën? Apo do ikni? Do ikim. Do ikim. Po ikim. Po mi me ikni, unë kam fotografin, ja u shpërndaj tër kontakteve, ta shia, me një ere. E po punën e kem baruar. Na ikim po, duke biseduar, miru pafshim e dashur. Miru pafshim, e miru më arqim. E dale, dale, e dale, opa, opa, ja një sekunde, po. Sofke! Shikoj e WhatsApp-in, shikoj e qërë të kam sjedh një foto. E? Po me i bëra frizur me po të them. Kreje do me them, po ku mervesh ti nga këto fjallet e huaja. E, shikoj e, shikoj e. A që do vite ta tregoj vetë të fije për pese që më kanë thënë. Më prit atje. Ta shi, a si fusim dhe një foto të gjithë bashkë ne për TikTok, aty që ta kuptojnë këto TikTok-set, se qërë klientë VIP-a kam unë. Woo!